Nedim Bajrami është një nga emrat më të lakuar në Serie A, i shumë kërkuar nga disa klube, i kthyer në prioritet në këtë mercato janari. Sofumi në skenë ka dalë dhe ekipi Sassuolos. Në fakt Bajrami është një dëshirë e vjetër e Sassuolos, pasi kërkuan shërbimet e tij dhe gjatë mercatos së verës së shkuar. Por në fund fantazisti kuqezi vendosi të qëndrojë besnik Empolit. Sipas Sky Sport, drejtuesit e verdhëzinjve kanë kërkuar informacion zyrtar tek Empoli për të kuptuar qëllimin e tyre, nëse ekziston ndonjë mundësi për ta lënë të lirë. Pavarësisht se dy klubet kanë një marrëdhënie të shkëlqyer, drejtuesit e Empolit besojnë shumë tek Bajrami dhe nuk kanë ndërmend ta lënë të lirë, të paktën jo gjatë mercatos së janarit. Bajrami shihet nga drejtuesit e Sassuolos se lojtari dal për të zëvendësuar Filip Gjuricic, i destinuar për t'u larguar. Pavarësisht se ka pasur një sezon me ulje ngritje, Bajrami deri në këtë pikë të Serie A ka shënuar 4 gola.